الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دليمة الأذريمة تقويمة الله عز وجل صلوات السلامة يدرقوا محمد عليه الصلاة والسلام باش هذا مشير أزوتي جل وعلا شوف بيتا مفاميلة تيم بشوك تتي سنشار بسنك ذا مجيثة تتشاب أصوين دريدتنا جكيمت Të ndëra të ndëruar vëllezër dhe motra, më në ligjratën e radhës në ciklin e ligjratave me ditime kuranore. Jemi në dobi të radhës të cilat dobi kanë shkoshit u lemoja nga sure e lëga shie. Prej dobi vë është <coughs> pohimi i ditës e rinjalljes, shpërblimit dhe ndëshkimit për Allahot a zë u gjelë. Nuk e të zotë i që askush nuk ka me shpëtu pa u në llogari dhe pa u pyetur për, për, për namadrit se Zoti xhelleu Dhe e ka bërë prej kushteve të imanit besimit, çdo kush që e mohon këtë kusht të imanit besimit nuk është musliman. Andaj i nderuari, agjëruza agjëruese, çdo fjalë që e fol, duhet të kesh kujdes për të. Ose thënë shkurt, duhet të përgatitesh për gjigje para Allahut. Kur do të pyesë Allahu azhajal, o robiem, o i <clears throat> Pse fol e fole këtë fjalë që nuk u dosh me fol? Pse e bune këtë vepër që nuk u dosh me vepru? Atëra çfarë përgjigje ke për të thënë madhrisë së Allahut azza wa xal, nga se takimi me Allahun azza wa xal është i pashmangshëm, edhe ka për Zawajel, të lëmëruar Allahu azza wa xal të gjithëve për punët e e mira apo të këqija. Allahu në kësura të regon që në gjëhnem ka lodhje, ka mundime, ka vështërsi, ndërsa e kundërta e xhenemit në xhenet nuk ka lodhje, nuk ka djersitje, nuk ka mërzi. Ka vetëm hare, ka vetëm lumturi. Sinë Allah ka përgatitur për ata që kanë nshtruar Zoti, i kanë nshtruar Zoti xhelalu ala. Për metodave që njeriu e dënon veten duke qenë në dunjë, është metoda me më marr më me, me, me gjëra të kota, me fjalë të kota dhe të huaja, apo me gjëra të cilat nuk kanë të bëjnë me besimtarin apo besimtarën. Dhe me Ali sallallahu alaihi wasallam zakonisht e ka lezu surën El Ghashiyah. Sura për përse ne duke folur, zakonisht e ka lezu në namazin e xumas. Do thot ose rakatën e parë ose dytën. Dhe zakonisht e ka lezu Ali sallallahu alaihi në rakatën e Bajramit, dy rakatën e Bajramit, fitr dhe kurban Bajramit. Ose presionetet pra që me e lezu këtë surë, do normalisht këtë surë ka zbrit në meke, i ka 26 ajete. Kjo sura pra fletë për ditën e gjukime në përgjësi, denimet, shpëblimet, rjedhojat si kanë me shku, dhe në malisht të regon për fuqin absolutet e Allahu të zëvogjel, por të rinjallë Allahu ropt nga varezat dhe për ti të, të buar në një vend, nese para madhri se ti leuale dhe për ti marë, pra të gjithë ata në pytje për dhe thotë punët që i kam bërë. <clears throat> E para, Allahu Azogel të regon fillim surës për shpërblim dhe ndërshkim. Për gjërat që njëzit do t'i do të shiojnë nese para madhërisë e ti të në gjukimit. Dhe thotë si ata që shpërblim, apo ata që në shkonë. Pase Allahu, në mesin e surës të regon edhe fëshinë ti, gjellë wala, për të rinjallë njërzit nga varezat. Edhe pasaj Allahu Azogel të regon edhe e, davetin e pegamejt e rrisatë u në farforme i tregon edhe limitin deri ku Ali se ato se mundet me arrit me me këtë davet. Dhe në farforme Allahu e lehtësoi pejgamberin e tij duke i thënë se ti nuk je mbi ta gjykatës, nuk ka shans që ti tjë të shtysh ata me forcë me besu. Andaj ty të akon vetë me e a përcil atyve lojimin, me e a përcil atyve këtë mesaj që une po të obligoj me te, ndërsa ata mbesin pra a pranojnë apo nuk e pranojnë lajmin me në fjalë. <tër> Allahu azza wa jall para kësaj sure, sura al-a'la të regon për vlerën e madhe që e ka ahireti ka shi dhe pastaj fillimi i surës e lëgashje në jep me kuptu një pasqyr rrëth ahiretit rrëth fitimtarve dhe rrëth të bankrotuarve, rrëth fatlumve dhe rrëth të dështuarve. Edhe normalisht kjo sura ka fillu dhe thot me të regu uftimin e të humërve dhe të një gjukimit. Pastaj Allahu Azogel e përfundoj pra këtë sura duke të regu që të gjithë njerëzit besun apo nuk besun. Bojmë po të mira, pas bojmë njëse para madhë. Zërti ti dhe është i pashmangë shumë, thotë zoti Gjellewa Ala. <clears throat> Allah vazhullel në ketë kontekst kuran, ka ku do do fyrë, do jukimit, të, të regu që do të ja ketë njerës, që do të izbarë dhe fyra, do të ndryshumë dhe në gjukimit, ama do të të dhe që do të nëzijen, u gjuhu jo me në adhira, ila robin adhira, ka fyra që do të shkëllqenë, nga barsia, nga drita, po shkak se do të shikojnë në fytyrën e begatshme të drejtshme të Allahut azza wa jall. Mir po, pastaj thot, ka dhe fytyra u të sodu u ka fytyra që do të nxihen. Fa ma alladhina sodat wujuhum kafartum ba'da imanikum fadhuku al'adhab ma kuntum takfurun. Fytyra të atyre që do të nxihen do të jenë fytyra të armishëve të Allahut azza wa jall, fe mohuesve. Dhe Allahu thot fadhuku al'adhab. Ja tash, shijoni dënimin. Me ma kuntum takfurun, po shkak se keni mohuar keni qenë në dunjë. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum sa barkata thila chu do te zbaren fytyrat fa fi rahmatillah do jan mshirat rahmatin Allahu azza wajal hum fiha ja khalidun ata do shndrojn ata por gjithmon Allahu na bof prej per andaj zoti jelle wala do thot ka pashkru kto çështje me vet me qëllim që robët të tij të të, të marrin sim edhe të marrin do thot yrnek se a dëshojmë të qenë prej të privuarve nga xheneti apo dëshirojnë të që, të të që të, që të jenë xhenetli. E para është prej dobive ë kryesore është se gafleti për të cilë dhe nuk sjell asgjë. Personi i cili është dëmbëll, do të thotë dëmbël, dëmbël, dëmbël i tij i sjell vetëm keq ardhje dhe në gjykimit. Kur kush e ka pa po hajrin për të cilë Në melis, dhe gjitha ta që të reguon denbelin e kjetë dunja, pra do të do të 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 shprundë në gjëkimit. Njëra për shkashëve ka thonu le moja, pse e ka marrë kjo surë me emrin e legashije, e pse nuk ka marrë emër tjetër, Kanë thonu le moja mi të regu Allahu Azogel njerëzve startin e kësaj sure, filimin e saj dhe vetë emrin e saj, se kjo sure të regon se kush dhe bë dëmbelin dunja, kujt i kalon jeta në xum, raport me ligjet e Allahut Azza dytën e gjykimit ka më qen, do thot i tmerrum. Bile ka më qen sukurse i dehur në gjeste dhe sjellje, por shkak hallakomave të ndryshme që kam i përjetu. Pse ka ardhur kjo? Por shkak se ka qen dembel në dunjë dhe s'ka qen produktiv dhe aktiv. Gjithashtu Allahu Azza wa Jell tregon që Dunjoja ka të mira. Mirë po problemi është mira të mirat e dunjos e kam fillimin dhe mbarimin e tyre. Ndërsa sa i përket të mirave të ahiretit, e kam fillimin e tyre dhe nuk kanë mbarim, nuk kanë shterim. Njëjtë është edhe me dënimin. Dënimi mund të psosh dënim këtë dunjo, por ky dënim që e ke psu ti e ka fillimin, do të vjen edhe edhe fundi i tij. Mirë po na herat Allahu na ruajt dënimi është e shëtë duhe përka. Ka me qenë edhe ma i foshishëm se dunjoja, se dunjoja së po edhe ka me qenë i vazhdo shumë Allah i nërujtë. Dhe Allah, Allah vazhdo qële ka tregu që dunjoja raport me ahirjetin, për besim në është realisht burg, për shka kësë provo dhe është gjenet i idhujtarve, më shrikinve. Me bëdu të gjikim ka me qenë e kundërta, ta. Ahirjeti, i takon besimtarve dhe dënimi i takon idhujtarve Allah i nërujtë. Andaj Allahu azza wajal i the këto çështje për të qitit më pa, edhe logika e shëndosh një zore që e ka kriju, i lumi Allah, me ditë me mar, yrnek nga këto qështje, edhe me urujt, edhe mos me ubo prej atyre që jonë gafil, edhe atyre që dytë dy e gjykimit, do të i bim pishmon për, për këto qështje, edhe do të i bim pishmon përse së kanë qenë efektiv, së kanë qenë në, në dunion. Prej dobive që mund të nëzirim është a i cili ka zemër të shëndosh, dhe logik të shëndosh, a i gjithmon shikon kërim të arin Allahut Azogel me dy qështje, për dy qështje, par ashtë, për të ashtu madhrimin dhe i Zotë Gjelluala dhe për t'i dhen jetë zemrës Ka njerës që jetojnë, frimoj me ne, po jënë të vdekur raport me Zotën. Ata hampin, flajnë, qohenë, A më raportë me ahirjetin, më allohën janë vdekur, anë përse zemrë atyre rrohë, besimtari i shikon kërim të rritë Allah të zhëllë, më reku litë e Zotë Gjellewala për të madhuru Allahun më shumë edhe për t'i dhënë haja, dhe thot për t'i dhënë jetë, gjallëri, zemrës, që kjo zemrë blokuat kërnërë me gjinohë, nëzihet dhe për t'a levis, për t'a bërë efektive, duhet për tjetër me shikon në këtë qështje. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall na ka tregu skenat po e ahiretit, po edhe çështjet e dunjas, krijimin e devës këtu më radh, për të na tregu se sa fuqin plot dhe krijues absolut është Allahu Azza wa Jall. Fa tabaraka Allahu asul khaliqin. Sa i lartë madhruar është Allahu Azza wa Jall më i miri krijues. Hadha khalqu Allah. Ky është krijimi i Allahut. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Ja ku është krijimi i Allahut. Në ka neve, që ke kanë kriju idhujt, diçka jashtë ashtë që ka kriju Allahot. Hajde, silën e, ata që ju po adhroni, ati që po i përkuleni, ku jënë ata, që ke kanë kriju ata? Ata s'kanë mundësi me mbrojt vjetën e lemu me, me kriju diçka për tasio Allahu, i bjek të argumente, mi të regu njëzve që këthjeluni, edhe bëhuni syqil, nga se shpejt vjenë, do thot koha dhe momenti ku do dalën i para ati që ja ele mu khajnët e l'a iun i momentu këfisudur. Allah vë dhe në të shka fshenë që palat e syve të dhe gjokse të uaj. Ska mu me i ka ti, gjellë u ala, as mirë po, i në manë të modha kjer i ka thonë Allah u pe gamesan ti e vetëm me ja përcil mesajin. Pas taj ti do thot i në alejnë e hisabon, të nje është do thot logaria. Nga kjo merë mësim edhe davajgjia që nuk është gjikusht e Nuk shkon jeta vesh mi sulmu dhe me gjiku njerëzit. Ti risim ti dalur nga feja. Neve ne në takon me të legu që ka është risi. Neve ne në takon me të legu që ka është shirk, i dhujtari. Automatikisht njerëzit pasaj vet etiketuan kur i marrën këto qështë dhe i veprojnë. A i nuk ka nevoj muslimane me përli gjuën dhe me kalu kone në kësi gjera. I takon dhe veqis nga urësia islamit që me të legu. Ata që ka ndalon feja Allahotas dhe o Gjithashtu, besimtari gjithmon rrudh nga dhenimi e Zotit o alledhine humin adha bi rabihim besimtari se gjernët ata kur s'kan sigurin nga dhenimi e Zotit anip se fal, anip se agjenojn, lutel ja pe lemosh gjithmon freksuan nga dhenimi e Allah të azogjel nga se është të parë që Allah të azogjel ja ka bo këtyre njerëzve prej dobive që kamusi mu si nga kjo surë është hadithi që e shonë ima muslimi në sajunë nga Ebu Sajid al-Khudriju si li thot inë në fil gjenneti me e të dhe dhe thot në gjennet ka një një shkall dhe lërksia thot ma bejne kullu dhe dhe gjdejni kema bejne se me u lartë Allahu akbar lërksia mes dy shkallve Allahu alem që shunë ato O është shukur se larkësia mes qilë dhe tokës, para më në mëndoni sa ka vend gjenet, la ilahe illallah, një qinë shkallë, dhe larkësia mes tyre shkallë është, larkësia dhe thotë, sa larkësia mes tokës dhe qilë, la ilahe illallah. Tonë kënë gjenet, gjithë kënë gjenet, edhe si me një gjenje për 70 djetë me fitu një plomë në gjenet, kërë kam pyjtë njëri për ulemame, kush është njëri ma i dështum, ka thonë njëri ma i dështumë, ma i bon kërëtumë, është si Allah, u je 80 vjetë me jetu, Edhe sot gjeni një plomb xhenet me fitu me 80 la ilaha illa allah. Pra si e kukar një njeri bedoj me pi pejgamber se kush është njeri më i mirë, se pas sa ditë e bëj këtë. Sot ai çeli Allahu e pije gjatë dhe po mund mira. Ma i kjeqë i Rasulullah, a i cili Allahu e pije gjatësi dhe a nuk e mbush me punë të mira. Allahu a zhële në rujtë dhe mos në bëfë prej tyre. Andaj muslimani mërë mësim nga këto qështje. Nuk është mundet me pyth pse surëja e lëgashje është quajtur me bashkë me, këtë emër. Mirë po, do shta kishme qenë dhe thotë ma hudhës që të këtë qështë në legjatën arshme, përshka kë dhe thot kohës edhe përshka ka saj që mos me, mos me zgjatë shumë. Dhe thot që dhime është me, me e ligjeru edhe me e kuptu. E jo dhe vëdëm dhe thotë me, me kalu thjeshtë këtë çështje, do thotë si kalimthi, por me undal dhe me mediturat porosive të saj. Allahu na mëson me më kuptu kët libër, Allahu na bëf për aty që e duan kët libër dhe punojnë me të. Në takimin e ardhshëm ju dëshoj sufyr të këndshëm, ajëm të lehtë të pranuar. Alhamdulillahirabbil alamin.